Përshëndetje, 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 hopla, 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 përshëndetje, miqdashur, ja ku jemi këtu në Post Alternative, si gjithmonë me mua Gentin, deri tani nuk kanë gjetur në prezantues të më zëvendësoj, kështu që gjithmonë do të keni Gentin prezent këtu për t'ju prezantuar të prezantueshmin Post Alternative, gjithmonë me muzikë shumë të mirë. Dhe pa humbur shumë kohë, ne do të futemi të flasim për grupe shumë të mira. Grupi i parë, që bëhet fjalë dhe i cili do transmetohet shumë shpejt tani në Post Alternative, do të quhet Widows, një grup i cili fatkeqësisht ka patur një karrierë ndoshta jo të vogël, e cila karriera e tyre ka vazhduar për një kohë të gjatë, le të themi, duke krijuar albume të ndryshme, duke prodhuar muzikë shumë të mirë, por ama karriera e tyre si shumë artistave të mëdhej ndodh që vetëm një herë të ndrisi dhe pastaj është një gjë e vakët, le të themi, njerëzit vazhdojnë të dëgjojnë si një grup i mirë, si instrumentista të mirë, por ama nuk dalin dot përtej asaj këngës mirë, përtej asaj vetë krijimit tyre. Dhe kënga e tyre Teenage Dirtbag është një këngë e cila është përdorur si kolonë zanore e filmit Loser, një komedi komplet amerikane me atë stilin. Pa diskutim, miq dashur, ju keni parë shumë filma në këtë lloj stili amerikan që bëhet fjalë për jetën e shkollës mesme, një djalë i ri i cili nuk ka shumë sukses në jetën e tij me femrat, nuk është shumë i famshëm në shkollë, pra janë këto problemet tipike amerikane. Dhe njëkohësisht kjo këngë është përdorur dhe në versionin e serialit televiziv të po të njëjtit emër, me të po të njëjtin emër, të më falni, dhe gjithashtu është përdorur dhe në fushatën Bully, e cila është një fushatë e prodhuar vetëm për të luftuar pra këtë fenomen i cili në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në shumë vende tjera është shumë i përhapur, duke qenë se fëmijë më të rritur, të cilët kanë diçka më tepër, le të themi, se disa të tjerë, për shembull, mund të kenë më shumë muskuj, mund të jenë më të gjatë, mund të kenë mbështetjen e një mësuesi të caktuar etj etj, abuzojnë në sensin në mënyra të ndryshme me fëmijë të cilët janë më të pambrojtur. Dhe pikërisht kjo këngë është përdorur si një ikon apo një himn i kësaj fushate. Atëherë do ndjekim këngën dhe rikthehemi përsëri në studio. Ndjekim. Pra, miq të dashur, jemi këtu përsëri në studio, gjithmonë për të folur për muzikë shumë të mirë dhe për grupe shumë të mirë, grupe të mira, të cilët janë gjithmonë përfaqësues të muzikës alternative, pra gjithmonë përfaqësues të rrymave të ndryshme, por ama që janë gjithmonë me iniciativa individuale, pra duke qenë se një nga rrymat bazë që ne transmetojmë vazhdimisht në Post Alternative është indie rock, edhe shumë rryma të tjera alternative, pra njerëz të cilët kanë guxuar, gjë që e kemi thënë pafund e pafund këtu në Post Alternative, sepse është diçka vërtet shumë e vërtet. Atëherë do të kalojmë te grupi i radhës. Bëhet fjalë për një grup i cili pa diskutim është dëgjuar shumë nga ju miqdashur, duke qenë se kanë qenë dhe pjesë shumë kolonave zanore nëpër filma të ndryshëm, është dëgjuar nga videot e tyre, duke qenë se kanë një atraksion shumë të madh për njerëzit, mënyra se si ata krijojnë videot e tyre. Është një grup i cili është krijuar në vitin 1993 nga vokalistja Shirley Manson, e cila është ajo që bashkoi të gjithë djemtë së bashku për të krijuar këtë band. Bëhet fjalë për Garbage, një grup vërtet i shkëlqyer. Ai ka marë pjesë në shumë evente, pra si që thash pak më parë, dhe një nga këngët që normalisht ju ka ngelur në mëndje është edhe një nga kolonat zanore të James Bond, The World Is Not Enough, ku vokalistja Shirley Manson, ajo vajza bukuroshe me flokët e kuqe, është luan pra, le të themi, një lloj trailerit filmit, ku është këndon vazhdimisht, koka e saj është gjysmë robotike, poshtë vazhdojnë telat, njerëz të cilët vazhdojnë ta prodhojnë këtë tip roboti, dhe një nga James Bondet e stërpar, le të themi, nga bota, ishte pjesë e tyre, pjesë e prodhimit të Garbage. Ata pa diskutim, kur kanë dalur në botën muzikore, kanë qenë një shok shumë i madh, duke qenë se kanë shitur mbi 4 milion diskje kështu me një herë. Atëherë do të ndjekim këngën Only Happy When It Rains, e lumtur vetëm kur bie shi, ka shumë njerëz që janë të lumtur. Atëherë ndjekim këngën dhe rikthehemi përsëri në studio. Ja pra, sapo jemi rikthyer këtu në studio, kemi dëgjuar Garbage me këngën e tyre Only Happy When It Rains. Do të vazhdojmë me një grup të radhës. Bëhet fjalë me një grup i cili është krijuar në vitin 1988, janë Nine Inch Nails, një grup i shkëlqyer, vërtet i shkëlqyer. Fillimet e tyre janë post-punk revival, si shumë grupe tjera, por ama më në fund ata vendosën që të ndryshojnë pak rrymën e tyre, mënyrën se si ata prodhonin muzikë. Duke qenë se vitet 80 ka qenë impakti i shumë rrymave të ndryshme muzikore, duke qenë se muzika derivoi, u fut shumë teknologjia muzikore etj etj, dhe një nga gjërat që ata vendosën që të ndryshojnë mënyrën e tyre se si prodhojnë muzikë ishte rocku industrial. Le të themi, le të flasim diçka lidhje me rockun industrial, se si u prodhua. Ishin disa grupe të metalit dhe heavy metal, të cilët kërkonin një
ndryshim në perkursionin e tyre, pra instrumentat e perkursionit, duke qenë se ishin shumë i dukeshin shumë monoton tingujt e perkursionit deri në atë moment. Dhe vendosën që në vend të veglave të ndryshme pra të perkursionit, snare-it, basit etj etj, ata vendosën të vënë ca tuba të prodhimit industrial. Inoxi, bronzi, nuk e di, gjysmë polç, kjo kam dëgjuar të thonë, kur vjen hidrauliku ndonjëherë, gjysmë polç është një lloj sasie matse për tubin, nëse. Dhe që nga ky moment ata vendosën që të krijonin këtë lloj mënyre të muzikës të bërit muzikës tyre. Pa diskutim është një grup i cili ka krijuar këngë shumë të mira dhe edhe i madhi Johnny Cash ka vendosur që një nga këngët e tyre, Hurt, i cili në versionin original për The Nine Inch Nails është pak e zymt si muzik, duke qenë se disa nga nota bën shumë të zymta, ka një lloj disharmonie, Johnny Cash e ka bërë një version disi më country dhe një gjë që shumë njerëz e njohin sikur është versioni original për ai Johnny Cash, por ama është e Nine Inch Nails. Atëherë do të ndjekim këngën nga Nine Inch Nails Only dhe rikthehemi në studio. Miqtë dashur, ja ku jemi përsëri këtu në studio, si gjithmonë duke folur për muzikë shumë të mirë, muzikantë shumë të mirë, sa herë them të shumë të mirë, por çfarë i bësh, janë të gjithë shumë të mirë, kështu që pa diskutim, unë nuk mund ta mohoj këtë pjesë, pra që ata janë shumë të mirë, kështu që do vazhdojmë të flasim për çunat e goca vërtet të shkëlqyer. E shikon Genti që gjeta një fjalë zëvendëse për fjalën shumë të mirë, kështu që miqtë dashur, duhet keni parasysh që gjuha shqipe nuk është se ka vetëm një fjalë, por ka dhe shumë sinonime tjera për të njëjtën fjalë. Ja ku bëm dhe një leksion gjuhe, po ja. Nëse. Atëherë do të vazhdojmë të flasim për muzikë shumë të mirë dhe grupi i cili vjen kësaj radhe është i krijuar në vitin 1980. Bëhet fjalë për Depeche Mode. Vin aty tani, pra me këngën e tyre Precious, një grup i cili pra është krijuar në vitin 1980. Të renditur nga revista nga Q Magazine si një nga grupet elektronike që kanë shitur më shumë disje në gjithë historinë e grupeve elektronike dhe gjithashtu është pa diskutim një nga grupet më të famshme të kësaj rrymë. Pa diskutim një nga grupet më të famshme të kësaj rrymë, duke qenë se kanë shitur mbi 100 milion disje gjatë gjithë karrierës tyre. Kanë patur ndikime nga shumë artistë ndryshëm të po të njëjtës rrymë dhe vazhdojnë që të jenë një grup i shkëlqyer me performancat e tyre live, videoklipet e tyre pa diskutim janë dhe një nga gjërat që mbetet shumë në mendjet e fansave dhe diçka në lidhje me fansat e tyre, duke qenë se grupi gjatë karrierës së tyre kanë patur pra fillojnë që në vitet 80, kanë patur shumë konflikte me njëri tjetrin dhe shpeshherë ato duke qenë se kanë qenë më tepër se tre veta, prap janë ngushtuar duke mbetur një trio, është përmendur shpeshherë si një trio, gjë që ka bërë fansat të flasin më tepër për ta dhe ata vetë deklarojnë që kjo është një gjë pozitive, shumë pozitive për grupin, duke qenë se duke u interesuar fansat më tepër në lidhje me jetën e tyre personale, problemet e tjera ata janë bërë edhe ndjekës më të mirë të Depeche Mode. Atëherë do të ndjekim Depeche Mode me Precious dhe rikthehemi përsëri në studio. Kështu kërcet? Unë do të propozoj që ndoshta duhet të filloj të krijoj një lloj koreografie timen për që masat në fund-fundit të më ndjekin më tepër, duke qenë se unë do bëj ca lëvizje dhe juve nga shtëpia mund të bëni aerobin kushtet e shtëpisë, nuk e di, mund ta bëjmë edhe këtë si pjesë e programit, nuk e di a ka problem për të prodhuar dhe kjo lloj gjëje. Për shembull janë këto ushtrime 1 2 3 4 vazhdo. Etj. Miqtë dashur, ne do të vazhdojmë të flasim si gjithmonë për muzikë dhe vetëm muzikë, ndoshta edhe ndonjë kuriozitet në lidhje me grupe të ndryshme, por ama gjëja kryesore është muzikë, pra thelbi gjës për cilën ne jemi këtu dhe me cilën ne merremi pra është vetëm muzika. Kështu që grupi që vjen tani janë francezë, quhen Noir Désir. Me frëngjishtën mirë jam shumë mirë. Jam. Noir Désir, një dëshirë e errët, pra një dëshirë e zezë. Është një grup i cili është krijuar që në vitin 1980, duke qenë se në brenda, le të themi brenda territorit të Francës, është një grup vërtet shumë i dëgjuar, jashtëzakonisht i dëgjuar, sa ka ndikuar edhe në grupe të tjera, shumë grupe të tjera franceze kanë patur ndikimin e stilit Noir Désir. Një grup i cili është krijuar pra që në vitin 1980, siç e thash pak më parë, i cili ka patur në vegjelinë e tyre pra ishin disa djem të cilët kishin thjesht dëshirë dhe dashuri shumë të madhe për muzikën, nuk dinin ama se si prodhohej muzikë, se si mund të ishte pjesë e muzikës, thjesht ishin shumë dashuruar me muzikën dhe grupet e tyre të preferuara, pra që ata patën ndikime të fillestare ishin The Who, legjendar The Who dhe Led Zeppelin. Dhe normalisht me kalimin e viteve ata vendosin që të krijonin muzikë shumë të mirë. Fillimet e tyre kanë qenë me
disa ndryshime në emra. Në fillim quheshin Psychos, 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 ndoshta bëhet fjalë për psikozat, cilat i përmend Sigmund Freud. Ah, sa bukur si jam me gjuhët. Oh, nëse mami do të jetë krenare për mua. Gjithsesi, më vonë ata vendosën që ta bëjnë emrin e tyre ta ndryshojnë në Station Desire dhe sot e kësaj dite quhen Noir Desire. I ndjekim. Keni mendimin tuaj në lidhje me këtë grup, pasi ndoshta nuk është dhe shumë i famshëm botërisht, nuk e keni dëgjuar shumë përtej kufive francez, por ama një grup vërtet shumë i mirë. E ndjekim dhe rikthehemi përsëri në studio. Miq të dashur, jemi këtu përsëri në studio, dëgjuam Noir Désir dhe tani do të kalojmë tek një rubrikë e cila unë sot kam patur vëmendjen dhe kujdesin tim personal që ti ishte diçka më ndryshe kësaj here, duke googlizuar, duke parë nëpër sajte ndryshme dhe në YouTube, aq më tepër në YouTube, unë vura re që janë disa grupe që bëjnë muzikë vërtet shumë të bukur, bëjnë muzikë shumë të bukur sepse nuk përdorin instrumenta as pak. Pra, çdo lloj gjëje është e bazuar në vokalin e secilit. Pra bëhen përgjithsisht bëhen grupe me minimumi 5 njerëz, cilët secili nga anëtarët e grupit bën një instrument të caktuar, njëri bën kitarën, tjetri bën basin, tjetri bën perkusionin dhe dy veta ose tre veta këndojnë pra dhe pastaj shtohet e tjerë e tjerë. Dhe kjo gjë ne shqiptarëve na kujton një nga traditat tona më të dashura, e cila është polifonia, një nga gjërat me të cilën shqiptarët pa diskutim që do të krenohen në të gjithë botën. Gjithë shqiptarët nuk besoj që ka shqiptar në botë cili në të gjithë botën ku janë, ku ndodhen, që nuk e njohin pra polifonin, nuk e njohin mënyrën se si muzika shqiptare ka derivuar, pra e cila është një nga tregueset më të mira për rrënjët tona të lashta, duke qenë se antikiteti thotë që kështu ishte dhe fillimi i teatrit. Atëherë ka shumë autorë dhe studiuës që cilët thonë që mund të ketë qenë dhe polifonia ajo një nga gjërat që krijoi këtë, sepse janë shumë jemi dy vende, sidomos edhe së bashku me Greqinë, jemi dy vende cilët e kishin pra tonën këtë gjë dhe normalisht ka shumë studiuës që mendojnë që mund të jetë një nga derivimet e teatrit. Nëse ky është një diskutim i cili ngelet i hapur për të studiuar ende më tepër, duke qenë se ka akoma probleme në lidhje me këtë gjë. Atëherë do të vazhdojmë duke dëgjuar një këngë a cappella, pra siç quhet sot në rrjetet ndryshme apo siç është mënyra e të kënduarit, pra këta njerëz që këndojnë When I'm Gone, ndjekim dhe rikthehemi përsëri në studio një cover shumë i bukur. E ndjekim. Sa po jemi rikthyer përsëri këtu në studio, gjithmonë për të folur tani për një rubrik tjetër, akoma më interesante se rubrika paraprake. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer video që ne transmetuam, sepse është vërtet një punë e shkëlqyer artistike, një organizim në skuadër, le të themi. Një grup njerëzir cilët këndojnë së bashku, duhet një fokus shumë i madh dhe duhet një punë shumë e madhe për ta bërë këtë gjë. Si në çdo lloj aktiviteti social të jetës, pra është një nga gjërat më të rëndësishme, pra të dish të punosh skuadër dhe realisht ta njerëz dinë të punojnë. Atëherë do të kalojmë tek një artist vërtet interesant, duke qenë se ka një prejardhje disi të çuditshme në sensin të përzier. Ai është lindur në Belgjikë dhe në moshën 2 vjeçare ai u vendos që të shpërngulej në Australi. Mami babi kishin punë në Australi, kështu që vendosën shkojnë në Australi, ku atje kreu dhe të gjithë studimet e mundshme, shkollën e mesme, shkollën e lartë, ka një ai është pra i diplomuar në arte në Australi dhe përkatësisht pra në Sydney. Quhet Gotti. Pra ky artist belgjano-australian, që në moshën të re, pra ai kishte shumë dëshirë shumë të madhe për të krijuar muzikë dhe për të mësuar instrumente. Dhe kjo gjë u shpërblye, duke qenë se sot e kësaj dite ai është një artist i mirënjohur, artist i kompletuar dhe një multi-instrumentist, një kantautor, shkruan tekstet vet. Vërtet një artist shumë i arritur. Karriera e tij ka patur një ndryshim shumë të madh, thot ai vet, deklaron ai vet, në momentin që un krijova një grup me miqtë e mi që quhej Downstairs dhe më pas kë grup, në momentin që po dëgjojnë në përlagje, një komshi erdi tek dera dhe djemë të grupit menduan që o bobo, erdi, nuk e di, Gjaxhi Maxi, erdi Gjaxhi Maxi, o bobo, do nga bërtasi për shurme, ndërkoj që Gjaxhi Maxi, le themi Gjaxhi Maxi, erdi dhe i soli një tuf shumë të madhe me disje të rokut legendar, pra ishin disje gramafonit të cilat i përkisnin grua së ti e cila kishtë ndëruar jetë pak komë pare, e cila ishte një fansë shumë e madhe e kësaj muzike. Ja dhuruan këto disje grupit dhe grupi pati një ndryshim shumë të madh në jetën e tyre duke qenë se inspirimi ishte akoma më i madh sidomos këto disje gramafoni. Atëherë do të ndjekim Eyes Wide Open dhe rikthehemi përsëri në studio. Miq, nga përdorimi shumë i madh i
gjalpit edhe indyrnave dhe qumshtit edhe djathit, unë edhe harroj ndonjëherë, siç mund ta keni vënë re, nuk është ndonjë gjë shumë e re apo diçka. Ça bëri Genti? Genti e bën vazhdimisht këtë gjë, por gjëja që unë harrova, pra t'ju them është që kjo këngë që ne sapo dëgjuam është lidhja e parë midis treshës që ne kemi zgjedhur për ditën sot me miqdashur. Dhe të gjithë artistët që kanë marrë pjesë pra në këtë treshë që ne kemi zgjedhur janë artistë cilët kanë fituar Grammy Award për Best Alternative Band dhe janë në vazhdim, do të jenë në vazhdim pra grupet e tjera dhe artistët e tjerë cilët janë gjithmonë antar shumë të denjë të muzikës alternative, pra të rrymave alternative. Dhe antari i cili vjen tani është një person i cili pa diskutim ka qenë shumë herë prezant sepse nuk mund të ishte ndryshe. Bëhet fjalë për Jack White, është ish lideri i grupit White Stripes me karrierën e tij që ne kemi përmendur vazhdimisht. Ai është dhe një bashkëpunues me shumë grupe të tjera, ka krijuar grupe të tjera vet vazhdimisht dhe vazhdon të prodhojë. Dhe kënga që do të ndjekim tani është një këngë vërtet shumë e re. Ai është një kemi për ata miqë që nuk e kanë dëgjuar prapë në kohën që ai ishte një bashk autor i White Stripes, një bashk prodhues i muzikës së White Stripes, ai mendohej që ishte i shoqi. Ua, çfarë them unë, ishin motor e vëlla, e kam thënë 200 herë, por kështu është kur e thua informacionin me herë, ishin motor e vëlla, por doli që ai ishte një përgjigjështrim shumë i madh. Ndjekim këngën sa të pipa kujun. E ndjekim. Pjesë tjetër të koreografisë time, do ta keni të plot herën tjetër, miq të dashur, nice. Tani do të kalojmë prapë tek grupi i tretë i cili është përfaqësues si Best Alternative Artist, si i cilësuar pra në çmimet Grammy. Bëhet fjalë për një grup i cili ka një emër vërtet shumë interesant. Unë personalisht jam një person shumë i dashuruar me mitet, me mitologjinë. Dhe emri tyre do të quhet Phoenix, vërtet interesante. Pra të gjithë njerëzit mund ta kenë dëgjuar legjendën e Phoenixit, unë po mundohesha të googullizoja, të kërkoja pak në lidhje me Phoenixin. Pra të gjithë e dinë që është një zog legjendar, i përdorur në mite vazhdimisht si një shpend i cili mendohet pra nga në kohën e miteve, pra në kohën që njerëzit i besonin mitet dhe çka ka ardhur dhe ne në ditët e sotme. Bëhet fjalë për një zog i cili ka jetuar apo jetonte, cikli i tij jetës ishte 1400 vjet dhe pasi jetonte 1400 vjet, ai bëi hi, pra DJ nga vet kur themi pra u skadua, arriti data skadencës, skadon dhe ri ngjallet prap. Duke u kthyer përsëri në një zog vërtet shumë të bukur. Ka disa legjenda që thonë që është përdorur edhe si një nga mitet e kristianizmit, pra si pra ideja e ringjalljes. Edhe më vonë ai është përdorur në shumë legjenda ndryshme si një zog i cili nuk digjej, nuk kthej në hi, por ama vdiste, dekompozohej dhe rikthej përsëri. Do të ndjekim këtë grup të shkëlqyer fitues si Grammy Award për Best Alternative Artist dhe rikthehemi përsëri në studio, miq të dashur. Dashur, ja ku jemi këtu në fund të emisionit, si gjithmonë unë duhet ju informoj që të merrni një pjesë dhe t'jeni prezent në rrjetet tona sociale, në Facebook, Instagram, Twitter dhe në sajtin tonë të internetit med.al. Miq të dashur, këtu jemi pra në fund të emisionit, fatkeqësisht më vjen shumë keq, si gjithmonë më vjen mua vazhdimisht shumë keq, do t'ju lënë në kënaqësinë e Rukh, The Fall, ndjekim këngën edhe rishihemi herën tjetër, miru pafshim miq të dashur.